Përshëndetje të dashur miq dhe ju të gjithë që na ndiqni të hënave me plot interese. Të ftuar për ditën e sotme kemi profesoreshën Ida Jete Imeri. Ajo edhe u ndihmon nxënësve të shkollës së saj për redaktimin dhe mund të themi finalizimin e librave, por për të kuptuar më shumë rreth bashkëbisedimit ton e ndjekim historinë e përgatitur. Të dashur miq, edhe nga vetë prezantimi, të ftuar në ditën e sotme kemi arsimtarën e gjuhës shqipe, zonjën Ida Jete Imeri, që për mua është plotësisht nder dhe kënaqësi ta kem pjesë emisionit tim. Ju jeni arsimtare në shkollën Besim Rexhepi në fshatin Komoglav. Përshëndetje Rudina, kënaqësi e veçantë të kem ishë në zonë sëntime dhe të jemi ftuar për saj. Faleminderit shumë dhe ju përgëzoj për këtë emision shumë të qelluar. Faleminderit shumë edhe për mua shumë nder ta kem arsimtaren time që më ka dhënë hapat e parë, sidomos në letërsi dhe në gjuhën shqipe. Pyetja ime e parë është, kur jemi tek letërsia, kur jemi te gjuha shqipe, sa janë të rinjët nxënësit të interesuar në botën e letërsisë në përgjithësi? Po, sa i përket leximit, mund të themi se është një problem i cili tani më dihet. Zhvillimi i teknologjisë e ka bërë të vetën dhe ka ndikuar jashtëzakonisht shumë që nxënësit të largohen pa nga libri. Por fatmirësisht ende kemi nxënës që janë të interesuar për librin, lexojnë dhe çka është më e mira, dojnë ta zhvillojnë ata si në të shkruar. Kemi nxënës që krijojnë, merren me poezi, me tregime dhe në të ardhmen pretendojnë të jenë pse jo shkrimtarët më të njohur të shqiptarëve dhe më gjerë. Gjua shqipe ka ato ndarjet e veta, do me thënë sidomos shkrimet letrare, jo letrare, artistike, ku anojnë nxënësit më shumë, cilat shkrime i bëjnë me më shumë dëshirë në përgjithësi? Duke u nisur edhe nga puna e përditshme me nxënës, nxënësve ju pëlqen më shumë proza, janë të prirur më shumë për disa shkrimtarë të huaj, të cilët kanë depërtuar mjaft mirë dhe më tek lexuesi. Mirë po kemi edhe nxënës që pëlqejnë shumë poezinë, i pëlqejnë shumë shkrimtarët shqiptar, sidomos kisha me cik Rilindasit, Dritra Agollën e shkrimtarët të tjerë. Sa selektive jeni në librat që ju propozoni nxënësve, sepse gjithmonë të gjithë shkollat kanë atë librin mujor, do me thënë, sidomos në lëndën e gjuhës shqipe që e bëjnë referat dhe analizojnë nga pika e fillimit gjerë në mbarim, sa selektive jeni në përzgjedhjen e librave? Po ne nuk ka dorë të aktivit gjuhës shqipe, jemi munduar të përzgjedhim librat të cilët janë të përshtatshëm edhe për moshën e nxënësit dhe që i përshtaten plan programit. Mirë po, shpesh kjo paraqet edhe vështirësi, nga një herë jemi të detyruar që nxënësve t'ju themi që për një muaj caktuar të zgjedhin vetë sipas dëshirës. Arsyeja është shpesh edhe në bibliotekë nuk i gjejnë të gjithë librat që ato kërkohen. Dhe nga një herë jemi të detyruar të bëjmë edhe zgjidhje të cilat për ta janë më të lehta për nxënësit. Edhe pse mendoj që nuk është shumë problem tashmë zgjidhja e librit, kemi hapësira, kemi mundësi që edhe ata ta blejnë vetë librin. Mirë po varet tash që nxënës të interesuar kemi mjaft pak, edhe pse shpresojmë shumë që me përpjekje të vazhdueshme të rritet ky numër, mirë po si çdo kohë trendi i zhvillimit teknologjisë i ka ndikuar domethënë edhe tek nxënësit tanë. Teknologjia domethënë ka bërë atë ndryshimin drastik edhe nxënësit, edhe literaturën, mund të themi edhe shkrimet i gjejnë të servuara në internet edhe nuk është e nevojshme të hulumtojnë shumë përgjetjen e një detyre të caktuar nga mësimdhënësi, por besoj që me kalimin e kohës edhe do të rritet interesimi në lexim, nga që libri fizik është gjithmonë më i preferueshëm edhe në anën e kuptimit, por besoj që libri fizik është vetë jeta, ndërsa ai që e gjejmë në internet nuk është i duhuri, edhe besoj që shpesh nuk gjejmë atë që duam ose mos kalojmë ndonjë faqe kur gjejmë literaturë në internet. Dua të ndalem tek fillimet e juaja. Pse zgjodhët gjuhën shqipe ose studimin e gjuhës shqipe? Besoj që nuk është një fush aq e lehtë, sepse gjuha shqipe përveç që është e bukur, ka dhe anën gramatikore që duhet dihet me patjetër, ka rregulla drejtshkrimore. Pse zgjodhët gjuhën shqipe si pjesën tuaj të preferuar dhe profesionin tënd? Tani të them të drejtën, librat kanë qenë vetmja gjë e me bollëknitën time, në fëmirin time.
Kam pasur fatin të kem një në familje, një bibliotekë, e cila ka shërbyer edhe si bibliotekë për gjithë komunën, për të rinjtë e komunës së Shtërpses, prej nga Vion. Dhe librat ishte kontakti im i parë, do të thonë që në më shumë të re asgjë tjetër me bollëk se sa librat nuk kemi pasur. Në kontakti ju një vazhdueshëm ka qenë librit, nuk kemi pasur burim tjetër, ndoshta edhe arktimi, edhe informacioni, do të thonë vetëm i librit ka qenë ai adresa jonë e përhershme. Mirë po kanë ndikuar gjatë rrugtimit normal, kanë ndikuar edhe arsimtarët e gjuhës shqipe, kanë ndikuar edhe vetë dëshira, kanë ndikuar librat e lexuar në atë kohë që të zgjidh këtë rrugtim në mënyrë që t'ju ndihmoj të tjerëve të shijojnë atë kënaqësinë që të jep arti. Dhe është një profesion të cilën unë, nëse më pyetni, prap do ta zgjedhja këtë dhe nuk mund ta shoh vetë në askund tjetër përveç se në këtë fushë që jam. Sa është interesimi i madh i nxënësve që duan të shkruajnë, duan të botojnë libra, duan, domethënë, që profesioni i tyre të jetë patjetër shkrimi. Sa ka interesim të madh? Të them të drejtën, para 6 viteve e kemi nxjerr numrin e parë të revistës Ardhmëria, të shkollës Besim Lexhepi në Komoglav, të cilat kanë qenë krijime të mbledhura ndër disa vite të nxënësve, të cilat janë botuar, domethënë, edhe në libër edhe në një revistë. Dhe interesimi ka ardhur duke u shtuar. Prej një nxënësi i cili ka botuar një poezi në revistë, tani kemi nxënës se kanë botuar një përmbledhje me poezi, madje edhe një libër të dytë, do të vazhdojnë, domethënë, kanë synimet edhe për libra të treta dhe kështu me radhë. Dhe besoj se revista e shkollës ju ka shërbyer shumë mirë nxënësve që ta kenë një adresë ku së paku komuniteti në cilën jetojnë, shkolla, nxënësit, të shohin punimet e tyre edhe t'i kenë në formë të botuar, që ata mund t'i ruajnë edhe si kujtim edhe si pikë synim nëse dojnë të vazhdojnë në të ardhmen të jenë shkrimtar. Sepse nganjëherë çësjet e trive ndryshojnë me kohë. Ndoshta ëndra që i kanë pasur në fëmijëritë hershme për të shkruar me kohën, me kalimin e kohës venitër, mirë po megjithatë është, mendoj se është një mundësi e mirë që u japim këtyre të rinjve për të shprehur talentin e tyre dhe për të pasur një adresë ku do t'i paraqesin shkrimet e tyre. Unë di edhe mbaj mend që ti gjithmonë ke shprehur interesimin tënd që nxënësit me patjetër duhet të lexojnë, sepse leximi është vetjeta. Në bazë leximit njeriu rrit inteligjencën, rrit informacionet mbi jetën dhe veprimtarinë e tij jetësore në përgjithësi. Por cilat libra i preferoni më shumë për të rinjtë dhe adoleshentët? Kemi shumë, besoj që kemi shkrimtar shqiptar që mund themi janë muza e gramatikës, e mënyrës së të shkruarit, e figurave stilistike, por cilat janë ato që ju i preferoni dhe i sugjeroni për të rinjtë dhe adoleshentët që na ndjekin? Të themi të drejtën, tani më shijet e leximit kanë ndryshuar shumë gjatë kohës, për shembull nëse marr që kam qenë unë nxënëse. Lektura shkollore në farë mënyrë ka qenë si e kufizuar. Jam ndarë, domethënë, te krijuesit e rilindas, te krijuesit e letërsisë sot me moderne gjuhës shqipe, pikërisht ata autorët të cilët na kanë ofruar dhe kemi pasur çështje më shumë. Tani më lexuesi është i lirë, ka shumë llojshmëri të romaneve, veprave që mund t'i gjej qoftë në internet, qoftë në bibliotekën, kemi përkthime të përditshme të cilat nganjëherë mosha jo nuk ka arritur edhe t'i njohë dhe t'na binë në dorë ato libra sepse ka qenë domethënë burimi informacionit më i mangët. Ne zakonisht lekturën shkollore bazohem edhe në letërsinë shqipe sigurisht, mirë po kemi edhe shkrimtar të huaj, të cilët janë mjaft të interesant për lexuesin, mirë po të them tash me tituj mbase ndoshta do të gaboj, do të hin hak ndonjë libri të mirë. E vërtetë sepse kemi shumë edhe meritojnë atë promovimin e mirë. Besoj që për të gjithë nxënësit, ana gramatikore, sepse çdo libër, çdo vëllim i gjuhës shqipe ka atë anën gramatikore dhe besoj që rezulton të jetë pak më e vështirë, dhe sidomos kur janë ato njësitë gramatikore, të gjithë hezitojnë sepse duan të mësojnë diçka në letërsi, një poezi, një prozë artistike. Por ku qëndron kjo baraspeshimi që ju i bëni më të lehtë, domethënë gramatikën nxënësve? Gramatika ka rregulla patjetër, kohë
duhet dhe zgjedhimi tyre, vetat, por si e bën ju më të leta të komunikimin me nxënës? Kove të fundit, të them drejten, shpesh na del me lejt jetë gramatika me qashme se sa letërsia. E kom vrejt e shumit se nxënësve, shumë e let ju qasën disa regullave gramatikore se sa analizës së një vejpre. Po mendoj se edhe arsimi, edhe metodike arsimi dhe më kanë ndryshuar shumë, më gjithdo dhe të kemi burimit ndryshmet informacione, teknika mësimore, cilat mund të zbatojt me nxënës, mund të apërdojnë internetin si burim shumë i mirë informacione. Dhe po mendoj që çdo herë gjërat duhet thjeshtuar sa më shumë dhe me anë të shembujve të vazhdueshëm praktikës, besoj se ato mund të arrijnë të mësojnë rregullat kryesore të gramatikës, sepse gramatika është një fushë shumë e gjerë, të cilën duhet vazhdimisht studiuar dhe duhet përcjellur. A ka pasur rast që ju keni treguar, domethënë, një rregull gramatikor, edhe nga gjuha standarde për nxënësin ndoshta nuk ka qenë atë shumë e kapshme rregulli dhe thelbi i saj, por kur ke treguar shembuj, mund të themi më praktik, ata e kanë kuptuar. Sa të shpeshta janë këto raste, sepse shpesh rezulton që praktika të jetë gjithmonë më e efektshme se sa teoria normalisht. Po ka raste kur nxënësit, edhe pse ja përsërit disa herë një rregull gramatikore, nuk arrin. Do të thonë kemi nxënës të caktuar, jo e gjithë klasa. Mirë po, unë mendoj që çdo herë nëse marrim shembuj praktik, shembuj konkret nga jeta, nxënësit do ta kenë më të lehtë të mbajnë mend atë që mësohet. Dhe çdo herë, duke u referuar që nxënësve çdo herë duhet të themi që duhet të përsërisin, duhet të lexojnë sa më shumë, sepse nëse një mësim mbetet vetëm atë që është thënë në klasë, është problem, domethënë të mbahet mend. Çdo herë duhet lexuar në shtëpi, duhet mbajtur, duhet përsëritur, ushtruar vazhdimisht dhe të arrijmë deri tek një njohje e cila më nuk ka më dyshje dhe nuk ke problem domethënë më vonë se të paraqitet e njëjta kërkesë. Sa e gëzueshme është për ty kur keni nxënës që duan ta studiojnë në të ardhmen gjuhën shqipe? Sa është e gëzueshme kur keni nxënës që janë gjithmonë plot interesim, të përgatitur për orën mësimore dhe gjithmonë kërkojnë sa më shumë informacione, rregulla për të mësuar? Domethënë janë shumë kurreshtar për botën që i përcjell ose e mbështjell atë shoqërinë sociale në përgjithësi. Është kënaqësi e veçantë kur nxënësi ka interesim për letërsinë, për gjuhën, e flet pastër, e shkruan drejt. Është shumë kënaqësi për një mësimdhënës dhe fatmirësisht janë të shumtë ata nxënës. Kemi mjaft nxënës interesuar të cilët mbase e shohin veten në një të ardhme si shkrimtar i arshëm. Mirë po, kove të fundit nuk më ka rastis sinqeresht të them nxënës se thonë dua ta studioj letërsinë shqipe, dua ta studioj gjuhën dhe letërsinë shqipe, sepse ndoshta kjo ka ndikuar edhe tek problemi i punësimit, te çësia drejt një pune më të sigurt. Mirë po, çdo herë unë them çdo herë jo rastësisht gjuha shqipe është e para edhe në ditar edhe në çdo evidencë shkollore, sepse nëse nuk e dim gjuhën shqipe, nëse nuk dim, domethënë rënjet e gjuhës tonë, atëherë normal që mund ta mësosh edhe një gjuhë tjetër më primare, unë mendoj se është ta mësojmë gjuhën shqipe një herë, pastaj gjuhë tjera. Që keni për të shtuar për të gjithë prindrit që na ndjekin dhe për të gjithë ata fëmijë, domethënë që nuk kanë lënë pas dore, domethënë leximin, kanë lënë pas dore atë përsëritjen e detyrave dhe atyre gjërave që mësohen në shkollë dhe nuk përsëriten në shtëpi. Që keni për të shtuar për mënyrën e qasjes prindërore tek fëmijët, sepse besoj që edhe kjo marrëdhënia ndikon shumë në momentin kur prindi heziton që fëmija i tij të lexojë, edhe lexon edhe vet ai, do të jetë një shembull i mirë edhe për fëmijën në përgjithësi. Tani të themi të drejtën, në çdo mënyrë prindërimit ndryshon nga tjetra. Mbase të japim një këshill nga këndi im, nuk do të thotë që është e efektshëm për një prind tjetër. Mirë po, më besoj se përcjellja sistematike e prindit ndaj fëmijës, ndaj obligimeve që i ka në shkollë, ndaj detyrave, ndikon shumë pozitivisht tek suksesi i nxënësit.
Tani, jo çdo nxënës e kuptoj, jo çdo nxënës e ka dëshirën e hitur për të lexuar, jo çdo nxënës e ka aftësinë për të shkruar. Mirë po, sa më shumë që ne lexojmë, aq më i thellë është horizonti ynë, aq më e pasur është gjuha jonë figurative, gjuha jonë shpresë, dhe për këtë arsye qoftë për asnjë tjetër, për këtë arsye të rinj duhet të lexojnë sa më shumë. Ndodh që kemi shumë, po shumë raste, që dikush është i mirë në matematikë, por nuk është gjithmonë i mirë në gjuhën shqipe. Kemi nxënës që janë të mirë edhe në matematikë, por edhe në gjuhën shqipe. Kemi raste kur njerëzit kanë informacione të mëdha në shkenca kompjuterike, por nuk është se i pëlqen shumë gjuha shqipe, por kemi edhe lloje të ndryshme anasjelltas. Ku qëndron kjo gërshetimi brenda klasës dhe larshmëria e nxënësve, ku dikush ka interesim të plot në matematikë, dikush ka interesim të plot në lëndët shoqërore dhe jo ato shkencore. Si bëhet kjo ndarja, mund të themi? Por mendoj se pikrisht këtu qëndron e bukura, që njerëzit janë të ndryshëm, mendimet janë të ndryshme, dëshirat janë të ndryshme, edhe aftësitë janë të ndryshme. Mirë po, çdo herë ashtu si që ndohë gjdo nëzënëse, jo gjdo herë gjitha lëndët i mësën me dëshirë, disa lëndë mësohen se duhet mësuar, mirë po një hurit bazë besoj se duhet jenë gjitha lëndët, tashtë varsisht tashtë dëshirat e njerëzve e nëzënëve janë të ndryshme, dhe aty gërshëto dhe bëta e farë, se të themi, ndryshushmëria e karaktereve të nëzënëve. Unë e di që ju i ndimoni shumë nëzënësit që kanë dëshirë të jetur për të botuar libra për ata që duan të botojnë poezinë e tyre në revistën shkollore. Sa është e kënaqshme për ju të jepni një gjithë energjinë tuaj për nxënës të tillë që duan të botojnë libra, që duan, do me thënë, të jenë pjesë e revistës shkollore, Ardhmëria? Dhe vetë nisma që ka qenë, do me thënë, si revistë shkollës Ardhmëria, ka pasur qëllimin kryesor që këta nxënës në fakt të zbulohen, të mblidhen në një grup dhe të zhvillojnë aftësitë e tyre. Së paku ne si shkollë, si mësimdhënës, të kryejm obligimin e parë ndaj tyre, obligimin të cilën, do të thonë, ti formësojmë shkrimet e tyre në një revistë shkollore. Revista është, do të thonë, kemi numrin e 6, tani jemi duke bërë përgatitjen e numrit të 6. Ndoshta është një nisë me vonë, do të thore, mirë po më mirë të jetë një nisë me vonë, se të mos ketë nisë me fare, po tentojmë të zhvillojmë dhe të vazhdojmë spaku një herë në vetë, të qesim një numër të revistës, dhe ka qenë, për mu ka qenë befasuse, se si në zënës, dhe më thonë, prej një poezie, kanë fillu, dhe më thonë, të shkruen shumë tjera, dhe sot po përgatiten edhe për libra të arshëm, dhe në këta revista dhe numrin e këtyre revista dhe libra të cilat unë e kam kryer atë, se themi, atë anën gjusore, redaktimin, lekturimin, e kam bërë me shumë vullnet, edhe pse normal që duhet punë, është e gjitha punë jashtë obligimeve tua familjare dhe obligimeve të punës, mirë po mendoj se e kemi obligim të këtyre të rinjve. Dhe kjo është me pakta që ne mund të bëjmë simdhënës për këta të rinjë. Atëherë shumë përgëzime për gjithë punën tuaj dhe për gjithë interesimin në promovimin e këtyre nxënësve që meritojnë, domethënë, një ndihmë, një krah që t'u dalin në ndihmë dhe mund të themi të shprehin talentin e tyre në letërsi. Të dashur miq, tani kemi, mund të themi, disa vepra shumë të bukura, secila më e bukur se tjetra, ku zonja Ida Jete Imeri ka dhënë kontributin e saj, mund të themi, në lektorim, në redaktim, edhe besoj që ka qenë edhe talenti nxënësve të shprehin gjithatë interesimin e tyre, gjithë mund të themi krijimtarinë dhe shpirtin krijues brenda këtyre veprave. Ç'keni për të shtuar, sepse shohim që kemi një numër shumë të madh, edhe kjo është mirë, nga që shohim që edhe interesimi që nga i madhë. Për shkakun këtu e kemi një libër i cili është bërë si botim në vitin 2018. Ka qenë përmbledhje e grupit krijuesve të rinj të nxënësve të shkollës Besim Rexhepi. Kemi poezi dhe prozë, të cilat janë mbledhë spaku për 2-3 vite. Këta nxënës, Vlenta Ceke, se tani më shumica i kanë përfunduar studimet,
do të doja shumë të pres ndonjë libër nga ta, edhe pse ndoshta këto në fillim kanë qenë ato prirjet e para të tyre, dhe dashurit zbehen me kohën. Mirë po, ai që ka pasionin në shpirë për të shkruar, unë mendoj shumë që ato ngjallet me kalimin e kohës dhe këta nxënës në një të ardhme, besoj shumë që do të na befasojnë me shkrimet e tyre. Për shembull, e kam bërë një lloj përmbledhje, të cilën nëse më lejo do të kisha dashur ta lexoj. Se si e kam parë unë punën e këtyre nxënësve. Për shembull, gjatë punës me nxënës, të rastis shpesh që përmes shkrimeve të tyre, të zbulosh botën dhe ëndrat e tyre të fshehura thellë në shpirtin e tyre. Mes dëshirave të shumta, botës gazmore, të pastër e të sinqert, kam hasur edhe në dëshirën e tyre për të krijuar. Kjo përmbledhje me poezi dhe tregime është një dhuratë e vogël për këta nxënës të mrekullueshëm shkrimtar të ardhshëm. E kam titulluar ëndra sipas titullit të njëri prej tregimeve të këtij libri, por edhe për arsye se ky libër përmban ëndrat e këtyre nxënësve për të ardhmen. Është hapi i parë për t'i formësuar në libër krijimet e tyre, me shpresë se do t'i hapet rruga dhe librave të tjerë. Ky libër, domethënë, është botuar diku para 5 viteve, bashkë me numrin e parë të revistës shkollore Ardhmëria, ku nxënësit kanë paraqitur talentet e tyre në fusha të ndryshme. Tani revista Ardhmëria nuk është i dedikuar vetëm për grupin e letrarëve, mund të botojnë aty edhe lëndë të tjera, që pa marrë parasysh çfarë dëshirojnë nxënësit të paraqesin, diçka që është e bukur e vlefshme për ta parë të tjerët. Kemi edhe 3 dhe 4 numra në fakt të revistës Ardhmëria, një numër e kemi online, s'kemi arritur ta bëjmë të shtypur, dhe këtu kemi 3 libra të 3 nxënësve, në fakt Suela Selimi është një përmbledhje aromë pranvere. Suela tani më jemi duke bërë gati për me botuar librin e saj të dytë, është studente, në fakt është nxënëse në gjimnaz. E kam ndihmuar, natyrisht, dhe nuk kam mundur ta refuzoj kërkesën e saj dhe lutjen për ta ndihmuar. Tani më Suela na vjen me një novel. Kemi një përmbledhje me poezi të nxënësës Olta Salihi dhe gjithashtu një përmbledhje me tuf poezisht të Irza Hyseni. Gjithashtu i kemi edhe 2 libra të cilat janë në përgatitje e sipër dhe besoj se deri nga fundi muajit qershor edhe ato do të botohen. Dhe shumë suksese për gjithë librat edhe suksese për gjithë nxënësit që kanë arritur të botojnë librat. Patjetër që pa vullnetin tuaj të mirë dhe pa nismën tuaj duke u nisur që nga revista, sepse ndonjëherë disa gjëra të vogla janë nismëtare për gjëra të mëdha. Mos kishte qenë ndoshta revista, nxënësit nuk do të zhvillonin atë lirinë që unë dua të botoj një libër dhe unë kam, jam e prirur për këtë punë dhe unë kam aftësinë. Kështu që është për të përgëzuar puna juaj. Gjithçka është e lidhur zinxhir, një botim i një libri mund të çojë në arritje akoma dhe më të mëdha, sepse gjërat e vogla krijojnë gjëra akoma dhe më të mëdha. Kështu që besoj që është një mesazh shumë i mirë që mësuesit patjetër që duhet të punojnë me nxënësit dhe duhet të t'ju jepet ndihmë, t'ju jepet dorë, t'ju jepet krah, sepse ndoshta një ndihmë e vogël mund të bëj gjëra shumë të mëdha. Edhe gjërat e vogla bëjnë gjëra të mëdha. Është shumë e vërtetë, çdo herë hapi i parë ka shumë rëndësi, sepse pa këtë hapin e parë të vogël, nuk do të vinë edhe hapa të tjerë të mëdhenj. Unë këtyre nxënësve, kudo që janë, i thash shumica për tyre tani më janë në përfundim të studimeve, u dëshiroj shumë shëndet dhe shumë suksese, dhe çdo herë ju them se për çdo gjë që mund të ndihmoj, të nderën e kanë hapur. E nderuar, shumë faleminderit, edhe ishte shumë kënaqësi për mua
intervistoja më sakt arsimtaren e ëndrave, sepse un kam qenë në atë kohë e vogël kur ju jepnit gjuhën shqipe, por patjetër që kam dëgjuar këshillat e juaja gjer, mund themi edhe kur botova librin e parë, edhe librin e dytë, ju gjithmonë më keni përkrahur, kështu që un jam shumë falënderuese juve, edhe besoj që shkollat shqiptare ose edhe botërore kanë nevojë për mësues të tillë që kanë vullnetin e mirë për të ndihmuar nxënësit në përgjithësi. Ishte plotësisht kënaqësi për mua. Faleminderit shumë Rudina, kënaqësia besoj se është gjithherë më e madhe imja, që një nxënëse një ishin nxënësi imja të më ftoj edhe të zhvillojmë një intervistë të tillë. E kam ndjekur rrugën tënde dhe suksesin tënd dhe shpresoj se kjo është vetëm fillimi për ty. Faleminderit shumë Rudin. Faleminderit shumë juve, edhe besoj që ishte një ndër bashkëbisedimet më të mira për mua. Faleminderit shumë, suksese. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme, ju qëndroni me ne sepse gjërat të mira po vinë. Bashmiru pafshim nga unë, Rudina.